Shembulli i besimtarit që lexon Kur'an është sikur se shembulli i qitrës. Aroma dhe shija e së cilës është e mirë. Ndërsa shembulli i besimtarit që nuk e lexon Kur'anin është si hurma. Nuk ka erë, por shijen e ka të ëmbël. Ndërkaq shembulli i hipokritit i cili e lexon Kur'anin është si shembulli i krizantemës, lule vjeshte. Aroma e së cilës është e mirë, ndërsa shija e hidhët. Shembulli i hipokritit i cili nuk lexon Kur'an është si shembulli i kungullit e egër që nuk ka aromë, kurse shijen e ka të hidhët.